Kryeministri i Arshëm i Serbisë Aleksandar Vučić në një intervistë për Deutsche Welle ka shprehur gatishmërinë për të takuar me kryeministrin Rama. Vizita e planifikuar e Ramës në fillim të shkurtit në Beograd e para një kryeministri shqiptar pas më shumë se gjysmë shekulli, u shtyi për shkak të fushatës zgjedhore në Serbi. Por Vučić, që më 27 prill do të marrë drejtimin e qeverisë, tha se ai mirëpret një takim me Ramën. Sa i përket takimeve me Zotin Rama, unë jam i gatshëm në çdo moment të takohem me të në Beograd apo në Tiranë. Thënë qartë, jam plotësisht i gatshëm për takim dhe bisedime me të. Mendoj se Zoti Rama dhe unë do të takohemi dhe do të bisedojmë gjatë këtij viti. Për mua është absolutisht e parëndësishme se ku do të takohemi. Unë nuk vuaj nga gjëra të këtilla. Unë mendoj se një takim i tillë është i rëndësishëm për Serbinë. Puna ime është që të mbroj interesat e Serbisë dhe mendoj se është më rëndësishme që të takohem me kryeministrin e Shqipërisë. Mendoj se një takim i tillë në asnjë mënyrë nuk do të destabilizonte rajonin, përkundrazi. Ndërkohë, duke folur për dialogun me Kosovën, Vučić ka deklaruar se ai do të zbatojë marrëveshjen e Brukselit. Nuk do të shmangem obligimeve të mia sepse detyra jonë është që të flasim me shqiptarët e Kosovës. Edhe pse jo rrallë kemi pasur konflikte, nga unë nuk do të dëgjohet asnjë fjalë të keqe apo fjalë të rëndë për njerëzit e delegacionit shqiptar. Kjo është një punë shumë e rëndë për të dy palët. Shpresoj se gjithmonë do të mund të bisedojmë së bashku. Gjithmonë mund dhe duhet të flasim së bashku dhe shpresoj që shumicën e problemeve do t'i zgjidhim bashkë. Aleksandar Vučić pritet të drejtojë delegacionin e Serbisë në takim në radhës në Bruksel që do të mbahet më 29 prill, takim ku sipas palët do të arrin marrëveshje për organet e qyqësorit dhe drejtësinë.